Çfarë të pëlqejnë ty forma, ngjyra? Çfarë prisje ti të dilte? Mrekulli të dilte. Unë se në video i ka kri. Po ti dhe si ke parë? Po me jo të tara janë reale dhe ti. Pa, janë reale, po për reale edhe këtu të gjera në fundi botës. Se ta e dhe ti. No se tani ku moj. Më tha Lucia, e klaj bën të mira, e klaj bën të E mira. një xhiro për edhe Pogradec, pa ma dhe hajde. Edhe të më hitë edhe në lumë në Pogradec. A vash, se kemi liqen. Kemi liqen, jo, ç'është ajo? Po jo, më tani, ajo më pryri për më mirë. Ti më bëra si tua. Po marrë qesh nga alli, më duket. Bëra një model që të shkojnë në moshën tonë. Të lumshin duart. Ndaj erdha në fundi botës ku të ty. Edhe të mos e t'i bëja kështu si fije Ha, më fije, Denise. të t'i bëja pak të mbushura. U, trem Denis. Të duket që ke E, sa që. E ti duket tani. se ti nuk ishe fare vetë. Po, se tjetër ti që kishe qime dhe Po, tjetër po, kjo do që dukem nuk si kishe qime. Ja, shikoje një herë tani. U, dale, avash, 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 avash. E piksi. U, Kjo dori se e bëra që të rje mbushur, mos të ta bëj kështu me fije. Se ti nuk kishe qime. Kjo është kështu dori tani? E po nuk kishe qime, prandaj. Edhe kjo kështu dori? Sa dori kështu? Të kohën? Po më çfarë thua? Se nuk ishe fare vetë. Edhe? Shiko pak, nusja jote kishte qime E di, dhe e di, normalisht do e e di. mbushja me qime, ti nuk kishe qime. Edhe do dukeshe shumë keq me që se viza viza Viza, viza, po. Tani kjo dori kështu? Si kështu? Pak do hapet, Jo, vetëm do pak. shkarkojmë pas 7 ditëve shumë pak, po ky model është. Moj, po kjo gjëja e tresh. Ky llaçi, ku diun ç'është kjo? Kështu dori? E jo, tani tallesh. Po jo, po pse do dalë me ty? Bukur nuk ka dalë. Se ngjyra të është përshtatur shumë mirë, e kupton? Të çojmë unë tani? Po, e çoj, çoj. Mirë shëndet. Ti gëzosh. Dale. Ti gëzosh e me shëndet. Tani moj ty të lumshin duart, po. Unë kështu dori vetëm. E po tani kështu tham dhe. Pastaj pak do shkarkoj ajo po këtë lloj punimi, do me thënë të shkonte. Shikon vetë ashtu. Nuk të pëlqej. Mos i mbulo tash. Çike ka E po dalë. çfarë name veti tani? Çaj, po pse ti ku fytyra fare? Pa edhe e ke për për vetë, na vetë ma mikro. Se që jam, unë jam në i kështu si... Si të duke mund t'ja. Ua, ua, më bëri si kloun kjo. Shikoni, e, Hajde se do shkarkoj. e ka shumë e mirë, po... Unë kisha problemet e mi dhe nuk më dolën mirë. Pra një llaf të mirë e the do. ma. Po unë ta them, videot e tu janë shumë të mira. Nëse si ja bëre super, vajzës që iku ashtu, asaj e më Mirë, bukur. bravo tani ti mos krahasoj, nuse, nuse kanë qime, ti s'kishe qime. Po të mirë nga gjetë këtë bëj. Kreu zë më vjen. Do më njoj as djalë rrugës. Akoma avash tani? Zi edhe pak dhe ta vendosim. Ta nxish edhe pak, Ta vendosim bojën, ta. Se s'ka vendosur bojën akoma.